Retë mëdha të pluhurit në çdo periudhë të vitit mbretërojnë mbi qiellin e Fushë-Krujës dhe zonave përrreth, ndërsa pavarësisht kësaj instancat përgjegjëse nuk marrin asnjë masë për parandalimin e këtij fenomeni. Guroret, të cilët kanë mbirë si kërpurdhat pas shiut në zonën mes së Krujës dhe Fushë-Krujës, ndonë se mësohet se nuk kanë as leje shfrytëzimi, janë ndër shkaktarët kryesorë të nivelit të lartë të ndotjes. Ndërsa banorëve, të cilët u duhet të përballen me pasojat e këtij fenomeni, nuk u ka mbetur asgjë tjetër veç se të denoncojnë në media. Mi hekrit, e ne drejtojmë medios, ti zhduk i kret sa për copë. Ju si popull, sa ndjeni? Smuni, a e rëtkish. Shoqata e konsumatorve është një organizëm që shpeshere ka ngritur këtë shqetësim, ndërsa si pas kryetarit të saj, Hasan Stafa, kjo situatë ka ndikuar ndjeshëm edhe në ulljen e numrit të turistëve. Qeveria e veç e të vjetë, duhet të dhemi njëherë dorë, një këtë situatë. Pasi jo në qytetarët e kryurës të shkurë sezonë për e, para shku se edhe turistët dhe tjerë, janë që të mund të kështënuar se situatë të vazhdoj të vjetë e tjerë. Niveli i lartë i ndotjes në këtë zonë ka ndikuar drejt për drejt në përhapjen e sëmundjeve të mushkërive tek banorët e zonës.